pas 20 vjetësh mund dhe përpjekje, të paktën të gjithë jemi të bindur që mënyra se si e zhvilluam ekonominë këto 20 vjet ka një model që ka shteruar. Na duhet një model i ri ekonomik dhe ne socialistët propozojmë një model me tre shtylla kryesore, ku padyshim një nga më kryesoret është zhvillimi rural. Po pse duhet ta zhvillojmë fshatin, bujqësin, blegtorinë, qarkun e Korçës? Bujqësin, pyjet, kullotat, liçenet, agropropunimin. Sepse qarku i Korçës ka 13% të tokës bujqësore të Shqipërisë. Sepse në qarkun e Korçës banojnë 10% e familjeve fshatare të Shqipërisë. Sepse në qarkun e Korçës realizohet 11% e prodhimit bujqësor të Shqipërisë. Por për fat keq, të ardhurat mesatare të familjeve fshatare në qarkun e Korçës janë vetëm $200 në muaj. Ndërkohë që vaditet vetëm 1/4 e tokës bujqësore. Në të gjithë Shqipërinë jemi keq. Kemi kullim dhe ujitje vetëm në 39% të sipërfaqes, por për fat keq në Korçë jemi vetëm 24%. Ajo çfarë ndërkohë është shumë më dobët në Korçë është agropropunimi. Edhe pse ka shumë prodhim bujqësor dhe blegtoral në Korçë, vetëm 5.8% e prodhimit përpunuar në vend vjen nga qarku i Korçës. Çfarë ka ndodhur këto vite? Kemi dëgjuar Saliun edhe pardje edhe sot që u mburr se ka mundur të mbështesë 45.000 familje në fshat. Po edhe nëse e besojmë këtë shifër, pavarësisht sa i gënjen me të gjitha, sa janë këto? Vetëm 13% e familjeve që jetojnë në fshat. E po, nëse ju deshën 8 vjet për 1/7 e vendit, askush nga ne nuk mund të presë edhe 50 vjet tjera që me politikat e Saliut të mund të mbështetet bujqësia dhe blegtoria. Sot është shumë e vështirë të merresh me bujqësi, me blegtori, me punë të fshatit. Pse? Sepse është shumë e kushtueshme, shumë e shtrenjtë. Saliu premtoi në 2005-ën që nafta do ishte 400 lekë. Sot, vetëm taksat e çdo litri naftë që përdoret në bujqësi dhe blegtori janë 800 lekë. Ne do të heqim të gjithë barrën fiskale të naftës të bujqësisë. Do të heqim akcizën, do të heqim taksën e qarkullimit, sepse është e papranueshme që dhe traktori në ardh të paguajë taksë qarkullimi për të mbajtur rrugët, dhe të vëshën mikdo taksa që do të thotë litri i naftës për bujqësinë nuk mund të jetë më 1800 lekë, por do jetë paktën 1300 lekë. Të kushtueshme janë sot tërat kimikë dhe pesticidet. Ju vetë thoni që ureja nuk ta djeg më dorën, pra as cilësinë që ka patur dikur nuk e ka. Sot e bleni thesin e dapit 50 kg, por kur shkoni në shtëpi shikoni që është 45 kg. E pra ne marrim përsipër që t'i heqim të gjitha TVSH-t që sot rëndojnë bujqësinë, farat, fidanët, pesticidet, materialin gjenetik mbjellës për blegtorinë, vaksinat e blegtorisë. Saliu ka muaj që thotë që kam hequr TVSH-n për makineritë. E pra vendimi ende nuk është miratuar. Dhe çfarë po bën? Po bën një listë ku do të caktoj cilat makineri dhe pajisje do të mund të përdorin fshatarët me TVSH-0. Pra përsëri, ca njerëz rreth tij duan të dërojnë të gjithë shqiptarët që të blejnë vetëm ato makineri dhe pajisje në fshat që ka miratuar Saliu dhe Ridvani në vendimin e tyre. Ne duam të mbështesim të gjithë, jo vetëm me ulin e kostove në bujqësi, po në radhë parë me rimëkëmbjen e vaditjes dhe të kullimit. Shqipëria ka ujë mjaftueshëm, jemi vendi i dytë në botë për burimet ujore, për fat keq, në dimër përmbytemi, ju e shikoni çdo javë fushën e maliqit, në verë bimët thahen. Pse thahen? Edhe nëse në Korçë prodhohet 1/4 e frutave të gjithë Shqipërisë, përsërimi rendimenti në Korçë është i ulët, sepse edhe ata që mundohen për të marrë me pemtari, një ujitje ose një ujitje e gjysë për rënjë arrinë. Ndërkohë që është domosdoshme të arrim më këmbin ujitjen edhe kullimin që të arrim të kemi 3-4 ujitje për çdo bimë. Në 4 vitet e ardhshme, ne do të investojmë në të gjithë Shqipërinë $160 milionë për të nëmërkëmbur vaditjen dhe kullimin. Por kemi një plan konkret edhe për qarkun e Korçës. Do të investojmë $10 milionë
që 5300 hektarë në fushën e Maliqit të mos përmbyten më. Do të me 4 milion dollar investim do të përmirësohen të dy kanalet kryesore që furnizojnë nga rezervuari i Gjançit dhe kështu do të japim ujitje për 5000 hektar tjerë. 2 milion dollar do të investohen për të 5 rezervuarët e Devollit duke përmirësuar ujitjen në 2500 hektar. 2 milion dollar do të investohen në Kolonjë dhe 2 milion dollar do të investohen edhe në rrethin e Pogradecit përfshir rimëkëmbjen e hidrovorit Tushemishtit. Sot, prodhimi duhet të dalë në treg. Ka eksperienca këtu në Korçë me tregjet pas sukseshme. Po pse? Sepse ato tregje nuk u bën të plota. Nuk u bën me teknologjinë e nevojshme për të ruajtur prodhimet për një kohë të gjatë. Dhe ndërkohë, ne do të rimëkëmbim tregjet. Pa ndërhyrë aty ku ka patur investime private, sepse në Korçë ka qendra të grumbullimit dhe të ruajtjes së mollëve. Po për fat keq, nuk ka të tilla me atmosferë të kontrolluar që të mund të ruajnë edhe në 6 milionin e dytë. Çfarë do të bëjmë? Në këtë qendra grumbullimi, tregtimi dhe magazinimi do të ketë shërbim tatimor në mënyrë që kush agropërpunues do të marr mallin, të mund që aty të shkarkojë shpenzimet, shërbim doganor në mënyrë që të mos vonohen ata që duan të eksportojnë, po jo si këtë verë, që mollët e Korçës si pjesë të mirë në fakt i merrte një bullgar apo mollët e rëna me 1 dollar kilo, ndërkohë që molla e Korçës i ka gjitha mundësitë që të mund të arrijë të prodhojë 40 kile për rëj nëse zhvilloj modet në tel që të mund të kaloj me vlera shumë të mëdha në eksport. Do të financojmë 5 herë më shumë bujqësin me para publike, por jemi të bindur që këto nuk mjaftojnë. Për këta arsye, do të ngrem bankën e zhvillimit rural. Na duhet kjo bankë në mënyrë që të financojmë bujqësin, blektorin, sepse vetëm këshu do të mund të arrijmë përmirësojmë financimet private për ata që duan të merren me bimë medicinale, për ata që duan të ngrejnë distilatorët e bimëve medicinale këtu në Kolonjë, për ata që duan të rimëkëmbin peshkimin Pogradec dhe për ata që duan të fusin teknologji të reja në të gjithë fushën e Korçës. Sigurisht që është e domosdoshme të japim edhe të rinjve njohurit moderne të teknikave që përdoren në bujqësi dhe në blektori. Për këtë duam të ringrem sistemin e shkollave profesionale bujqësore, sigurisht me njohuri të reja, me dije të reja, në mënyrë që të rinjt të mund të shohin të ardhmen e tyre në tokën e parë të tyre me të ardhura shumë të mira dhe me këto 5 politika kryesore ne jemi të bindur që brenda 4 viteve të ardhshme do të dyfishojmë të ardhat e çdo familje në fshat në Korçë. Sigurisht nuk është e lehtë. Është sfidë e vështirë. Le ta bëjmë të gjithë së bashku që nga 24 qershori me Edi Ramën kryeministër. Faleminderit.